Gjukata e Tiranës liroj nga para burgimi gjashta arrestuarit në protestën e opozitës të hanën e kaluar, me kërkes të prokuroris për gjasht protestuesit e akuzuar për goditja për shkaktet e tyres ndaj forcave të policisë, gjukata vendosi masat e siguris detyrim paracitje njëherë në muaj. Gjykata e Tiranës ka liruar nga para burgimi 6 arrestuarit në protestën e opozitës të hanën e kaluar. Me kërkes të prokurorisë për 6 protestuesit e akuzuar për goditje për shkak të detyres në dhe forcave të policis, Gjykata vendosi masat e sigurisë dhe tyrim paracitje njëherë në muaj pran oficerave të policis në gjysore. Ndërko, as një nga të akuzuarit tre për të cilve ishin nga lushnja, dy nga kavaja dhe një nga shkodra nuk i pranuan akuzat, duke deklaruar se nuk kishin goditur punojnësit e policis dhe se ishin daluar të kësak në shtëpi. Procesi undoq nga kryetari grupit parlament të Partisë Demokratike Edmond Spaho i shoqëruar nga deputetët Gen Spolla e Muslim Murrizi. Pas procesit deputeti Murrizi e cilësoi këtë proces të motivuar politikisht. Është një proces i turpshëm politik. I bëj thirrje ministrit të Brendshëm sepse këta persona nuk janë arrestuar në kushtet e flagrancës dhe pa firmën e prokurorit, por me urdhër të një shërbëtori Miran Ilir Nerguti. Dhe sot prokurori dhe gjyqtari ishin në siklet të zbatonin ligjin apo urdhrin politik, tha Murrizi.